gjitha këto që vendosëm sot të bëhen siç duhet, pasi rëndësia e nismës është shumë e madhe, pasi kemi të bëjmë me ndryshime kushtetuese. Kaq ka mjaftuar që opozita në kuvend të tërhiqej nga vota kundër draftit me ndryshime për reformën zgjedhore. Futja në agjendën e kuvendit e tre kërkesave të opozitës për hiqje të koalicioneve, lista të hapura dhe vendosjen e pragut 5% duket se siguroi votën pro në seancën e 30 korrikut për draftin e dal nga tryeza politike, duke lehtësuar dhe majorancën. Kjo reformë zgjedhore do vi në një paketë të plotë. Pra, e kemi thënë dhe është shprehur dhe në media që paketa do miratohet me 30 korrik. Shikoj fare të realizueshme që ne të ta votojmë bashkarisht. Mundësia për të votuar draftin e zgjedhore së bashku me propozimet e opozitës në kuvend ka qetësuar edhe Rudina Hajdarin. Ne kemi një qëndrim të unifikuar që prej fillimit. E më rëndësishme për mua është që ne të kemi një bashkëpunim me kolegët dhe po ashtu që të qëndrojmë fjalës tonë për premtimin që i kemi dhënë qytetarëve shqiptarë, që kemi thënë që prej kryet e herës që ndryshimi i sistemit do jetë betejë jonë kryesore. Por nëse hiqen koalicionet parazgjedhore dhe vendoset pragu 5%, si do të asigurojë Rudina Hajdari mandatin e ardhshëm në kuvend? Kjo nuk është betejë personale, nuk është betejë kolltuqesh, nuk është betejë për individësh, është betejë për të përmirësuar cilësinë e demokracisë në vend. Majorancës edhe një herë nuk ju desh të luftonte shumë për të siguruar 84 votat në kuvend, për të kaluar draftin e miratuar me PD dhe LSI, qëndrimet e të cilve pritet të ndahen sërish, sidomos për heqjen e koalicioneve parazgjedhore.